Në ka rikëtyrë sërish në studio për të shkodur mre zemra nga këngtarja Rezerta Smaja, një këngë që kemi shumë për zemrë, por është momenti për të ndalur te Claudia Pepa. Në fillim ndrimtare, pastaj ambicioze, pastaj kem gulse, pastaj drithëruese dhe në fund shpërthyese. Kur mendon atë kësaj liste, mund t'i shtosh edhe shumë cilësitë e tjera që ja plotësojnë profilin, por një balerin që kërcen drejt ëndrës më shumë se gjithçka tjetër, është as më shumë, as më pak, vesh një emër, Claudia Pepa. Prej vitesh e ka ndërtuar karrierën e saj në Itali me prova e sprova të pa numërta për të arritur ambicjet dhe për të realizuar ëndrat, me hapat sigurt, me punë e përkushtim absolut, por edhe me këmbgulje të jashtëzakonshme. Claudia ka arritur të jetë pjesë jo vetëm e shumë projekteve në fushën e baletit, krahë emrave më të njohur në Itali, por njëkohësisht edhe ka mbajtur mbi supe një peshë të rëndë profesionale dhe personale për të treguar nga vinte, kush ishte dhe ku donte të arrinte. Nga ana tjetër, jo e lehtë ka shkruar dhe mbetet edhe pesha një kombi të tërë që të do më shumë kur arrin majat, sidomos jashtë Shqipërisë. Dhe në fakt, nga pista e kërcimit, Claudia Pepa është transferuar në Shezhirim, atje ku emocionet janë të tjera me një dimension të ri më pak të njohur për artisten shqiptare. Megjithatë, edhe pse i ka hyrë një rrugë në dukje të panjohur, Claudia është shumë e lumtur që është bërë pjesë e kinemas italiane, jo vetëm për historinë e kësaj të fundit, por sidomos për shkollën që i ofron kujdo që ka fatin të jetë pjesë e saj. Kalimin nga pista e baletit në terrenin e kinemas, Claudia nuk e bëri rastësisht. Kushdo që e ka kuptuar sa këngulse është, e di mirë që balerina nuk e nis kur një rrugë pa studiuar mirë. Kështu bëri edhe për filmin. Sa po mbylli një sër projektesh me baletin, Claudia nisi të studioj për një tematik të re, një film që në qëndër të kishte baletin. Dhe këtu të ishte roli i saj jetës. Aktoria balerina po balerina aktore tashmë kishte një objektiv të ri për të cilin rruga nuk ishte pa sfida, madje edhe më të mëdha. E dyzuar, pothuajse gjithmonë në mes të rrugës Shqipëri-Itali, balerina e ëmbël është gjithmonë gati kur ka ftesa për të qenë në vendlindje. I mungon gjuha që nuk e flet çdo ditë dhe rrezarta që na rrëmben me zërin edhe me këngën që kam dëshirën ta dëgjoj më njëherë pas pak, por kemi diçka pa përfunduar akoma për Claudian. I mungon gjuha që nuk e flet çdo ditë, Claudias familja, miqtë ngushtë e gjithçka origjinale shqiptare, edhe byrekët e mira të vendit tonë, edhe pse ka vite tashmë që jeton e punon në shtetin fshinj. Por e di mirë se artistët, më shumë se shtetas të një vendi, janë të lindur për të argëtuar e kënaqur çdo kom e për të bërë për vete çdo lloj publiku, dhe Claudia ja ka arritur me sukses. Aktualisht aktore në një thriller ligjor reverse, i cili ka në shëndër një tematik mjaft aktuale, roli i Franceskës, një hakër që i vjen në ndihmë policisë, ka zbuluar të balerina jonë një botë të re për të cilën ja vlen gjithmonë sakrifica, sa do e kushtueshme të jetë. Sa më shumë se sa ajo që duket jashtë, ne jemi të prirur të zbulojmë një karakter të ri duke dashuruar brendin emocionale dhe shpirtin e madh të një artisteje si Claudia, dhe pikërisht do të jetë pjesë e një filmi thriller.